që prej datës 19 Tirana është gjelëruar nga mbërritja e 10 ansambleve populore që kanë emocionuar publikun me performancat e tyre për katërnet. Kultur, këngë, valle, kostume shumë gjyrshe dhe identifikuese për secilin vend, ishte panorama që audienca mori në sheshin Italia. Ky ishte edicioni i dytë që u mbajt në Tiranë dhe mblodhi 300 artistë nga 10 vende të ndryshme. Secili prej tyre ekzekutua në skem pjesët më të mira të repertorit, duke sjell traditën e tyre të veçantë. Nata finale përveç performancave u mbyll me çmimin për të gjitha grupet pjesëmarrëse, ku çmimi i parë shkoi për Ukrainën. Çmimi i dytë për Slovakinë dhe i treti shkoi për Rumaninë. Që nëpërmjet artit dhe kulturës mund të luftojmë për traditat tona. Drejtuesi Fidaf Albania, Gzim Ali Mehmeti, i tregon e curinë e festivalit Internacional Folk Tirana. Përshmëriti që maksimale, si në organizim, si në përqedhën e festivalit, si në përgëzimet dhe fjallit më të mirë që nga kanë thënë artistat që kanë arë nga e bota. Me mbyllin e këti festivalit, drejtuesit kanë nisur të mendojnë për edicionin e tretë që do të mbahet në Tiranë. Festivalin tjetër për 2023 do mendem më shumë, do gjem më shumë grupe, më cilësore do vinë në Shqipëri, do vinë grupe që nuk i ka pasi në Shqipëri dhe popullit shqiptar. Në katërnet kushtuar folklorit, çmimi i audiencës shkoi për grupin Arbëresh, i cili performoi dasmën Arbëreshe në skenë. Ne jemi shumë hyrëar se jemi këtu sonde, e na fjasmi Arbëresh ka 800 vitra që jemi në Kalabri, jemi 14 fjasmi Arbëresh, e jemi onorua se jemi të lezit e motën këtuaj. Grupet folklorike ishin edhe nga Turqia, Azerbajxhani, Turqia, Buruni, Kili, Greqia dhe Serbia. Fidaf Albania sjell International Folk Festival, jo vetëm me qëllimin e shkëmbimeve të kulturave, por edhe për promovimin e qytetit.